çfarë ndodh nesër? Pra do të thonë, okay, në orën 19 kur mbyllet votimi del fiton Luzim Basha, kjo nuk do mend. As atësh. Jo, dyshojmë. Dyshojmë, okay, jemi dyshues. Fiton Luzim Basha, çfarë ndodh nesër? Precedentet që po bëjnë këto në parti që po krijojnë Partinë Demokratike janë precedent rrezikshëm për gjithë shoqërinë. Është ky precedent për shembull si në rastin kur zoti Rama mund të teke që do shpallte zgjedhjen në gjithë Shqipërinë vetëm me votuesit e vet. Traut majt. Në subjekt politik nuk e zgjedh ti dot se cilët do jenë votuesit, se ka rregulla. Në një subjekt politik nuk mundesh ti të veprosh në mënyrë të neanshme dhe deklarosh që më përpara kanë qenë 75.000 dhe ne reduktuam 25.000, është absurditet. Po ta reduktosh me përqindje, ta ndryshosh me përqindje. Ja, mund ta reduktosh, po duhet një proces normal, pra duhet një proces jo me një dorë lapsi. Mund ta reduktosh. Vë vizën këtu, heqim inflacionin e në momentin që partia ndodhet në një gjendje të caktuar, ti nuk mund ta reduktosh sipas dëshirës, mund të largohen antarësia dhe mund të formulon dhe rihartohen listat, por nuk mund të thuash që një subjekt, Partia Demokratike është një subjekt me 25.000 antar, kur në listat e veta dhe pa një proces të besueshëm transparent, ti dalësh të verifikosh se 50.000 kanë ikë, dhe janë më aktiv. Pra kjo nuk ka ndodhur. Dhe deformosh listat, thash edhe një herë, deformosh mjedisin ku do votohet, është një mënyrë e kontrollit të votës. Dhe ky është precedent shumë i rrezikshëm që po ndërtojnë. Shpend, ndjes, ndjes, po, zonit,